Mbetet, ajo se çfarë ka ndodhur sot në Lush, një 10 persona në pranga arrestohet ose dalohet, por kjo mbetet për të sqaruar pas pak edhe me kolegun Arsen Rusta. Gjithashtu edhe për akuzat, informacione që ka arritur të marrë nëpërmjet të burimeve, sepse ne presim që të ketë një komunikim zyrtar. Pak më herët ka reaguar dhe kryeministri Edi Rama, duke u distancuar nga individa apo nga persona të cilët kanë bërë shkelje. Unë do të shkoj me kolegun Arsen Rusta fillimisht për të mësuar të tjera detaje. Përsa i përket asaj se çfarë prodhoi dita sot. Arsen, përshëndes. Njëtimi prokurores Manjola Kajana ka nxjerr 11 urdhër ndalimi, të cilët janë miratuar nga gjykata. Tashmë janë ekzekutuar 10 prej tyre. Mes të arrestuarve është kryebashkiaku i Lushnjës Fatos Tushe, por si dhe vartës të tij, mes tyre biznesmen dhe personazhe publik në qytetin e Lushnjës, ndërmjet të arrestuarve dhe punojës të bashkisë Flamur Peqini, Xhema Lasko, Blerta Turuku, Ani Simonaj, Andri Mushaj, Margarita Gjermeni, Bujar Murati, Ibrahim Lami, Xhema Lasko, Gazmen Çela. Janë persona të dyshuar të përfshirë në skem korruptive të abuzime me paratë publike. Mes tyre ka qenë i hetuar në mënyrë të detajuar një tender për pastrimin e kanaleve ujice apo vadice të qarkut të Lushnjës, për cilët përgjegjës si pas prokurorisë posaçme është kryebashkiaku me vartësit e ti. Po ashtu ka edhe element të tjerë nga ndërtimet pale dhe ke prishja objekteve në mënyrë të paliqme që kanë quar në pranga këta zyrtarë. Ka qenë paralajmërimi kreut të SPAK Zoja Ben Kraja një ditë më parë se shumë shpejt do të kemi paraligjit edhe zyrtar publik të niveleve të larta, mes tyre kryebashkiake më tej, të cilët kanë abuzuar me fondet publika apo janë pasuruar në mënyrë të padrejtë. Operacioni Jaka dhe Bardha tashmë ka nisur. Goditja e parë ka qenë në qytetin e Lushnjës, ku zoti Tushe është paraqitur në zyrë mëngjesin e sotëm. Fill pas ti kanë shkuar në zyrë dhe oficerët e policisë gjyqësore nga SPAK e policia e shtetit, forcat e ndryshme shpejt dhe RNE aktualisht janë duke kryer kontrole në banesat e të ndaluarve, po ashtu është bastisur dhe zyra kryebashkiaku, zyra e financës, zyra e urbanistikës së Lushnjës, por edhe disa zyra të tjera ndihmëse ku janë marrë kompjuterat, sendet personale, por edhe telefonat celular. Një hetim i detajuar i prokurorisë së posaçme kundër krimit e korrupsionit, e cila një ditë më parë ka marrë edhe miratimin e gjykatës së posaçme kundër krimit e korrupsionit për të ekzekutuar tashmë vendimet e gjykatës, por edhe për të ndaluar këta personat, të cilët në kuadër të një grupi struktura kriminal, por në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë abuzuar me paratë publike. Po Aida. Ndërkohë ka dalë emrat janë publike, por kemi zbuluar më herët edhe pozicionet që ata kanë. Ndërkohë, mbetemi sërish tek dyshimet për abuzime me tendera, sepse edhe sinjalet një ditë më parë kështu kanë qenë, apo mund të ketë çështje të tjera të cilat i kanë përfshirë dhe kanë bërë që të ketë një bashkëpunim mes këtyre eksponentëve, të cilët duke u nisur nga kryetari i bashkisë ka shumë vite që drejton pra bashkinë e Lushnjës, ndërsa për stafin tjetër nuk di të them se kush janë ata apo çfarë realisht kush janë pozicionet apo çfarë roli mund të kenë patur, a janë pozicione kyçe, si mund të kenë vepruar, duke dashur ndoshta të krijojmë edhe një lloj skeme. Megjithatë edhe hyreti do të na ndihmojë pas pak, por çfarë dim deri tani? Po e fjalë për një vlerë ekonomike në 24 milion lekë të reja, të cilat sipas prokurorisë së posaçme në mënyrë paligjshme apo abuzive janë kaluar tek privati për një tender të pastrimit të kanaleve vadice ujice në qarkut në Lushnjës, por në realitet ka qenë një punë fiktive dhe kjo ka çuar në pranga jo vetëm zotin Tushe, por edhe inxhinier të urbanistikës, zyrës financave, por edhe vartës të tjerë të tij, të cilët aktualisht janë duke u mbajtur në ambientet e drejtorisë së policisë Lushnjë, do të cilën në kryeqytet ku nesër pas nesër do të njihen me masat e sigurisë ndaj përballë qelisë SPAK, aty ku prokurore Manjola Kajana do të lexoj për ta akuzat, por hetimet e kryer ka një seri provash nga vëzhgimi në terren, nga transaksionet e llogari bankare deri tek përgjimet, të cilat ata të dyshuar sipas SPAK i kanë vënë në pranga, dhe kjo është arsye pse ata duhet përballen paraligjit. Por nuk është një hetim i vetëm, është një hetim në vijim me disa procedime të tjera penale, të cilat sipas burime për raport televizion në pranë prokurorisë së posaçme kundër krimit të korrupsionit përfshin kryebashkiak të tjerë, ministra, ish-ministra dhe deputet, të cilët aktualisht janë ende në detyrë. Po Aida. Këtë fakt e ke paralajmëruar edhe një ditë më parë në këtë studio, po ideja është të dim këto hetime kur kanë nisur dhe ky veprim i kryebashkiakut me këtë shifër që ju përmendët, e kujt periudhe, nëse e dim, pra i përket është e fundit, ka kohë më parë, ose sa kohë është dashur ndoshta dhe institucioneve që të kenë informacionet?
disa mujore, hetimet janë disa mujore, ndërsa përsa i përket tenderit, a e është një tender i zhvilluar në vidin 2021, eksaktësisht përsa i përket muajt apo ditës, ende nuk e kemi, pasi prokuroria posaçme kundër krimit të korrupsionit shprehet se ende nuk ka përfunduar ekzekutimin e gjithë masave ndalimit të miratuara nga gjykata dhe sapo ato të kompletohen së bashku me policinë, forcat e ndërhyrjes shpejt dhe RNA-t, atëherë do të ketë një komunikim nga prokuroria e posaçme, por gjithçka i përket një tenderi të zhvilluar në vidin 2021, por e disa abuzime të ndodhura përgjatë vitit 2020, pasi përveç tenderit për pastrimin e kanaleve ujice vaditse në vlerën e 24 milion lekë të reja, pak ky është detaj më i kompletuar që kemi deri në këtë moment, bëhet fjalë edhe për abuzime të ndodhura në shërbime të tjera publike në qarkun e Lushnjës dhe atë çka varet nga bashkia e Lushnjës. 240 milion lekë të vjetra, e thonë kështu, të cilat kanë sjell pra pikërisht këtë ndërhyrje. Nuk e di nëse ke informacione se dhe hyrjet që është atje mund të sjellë të detaje, por edhe proceduralisht çfarë ndodh Arsen, ose kemi patur neve raste më parshme të ndërhyrjeve tek ato që cilësohen pra si zyrtar zyrtarë të lartë dhe si veprohet, ata do të qëndrojnë zyrë derisa të bëhen kontrole mbi dhe në materialet në bashki, shoqërohen, pastaj çfarë ndodh proceduralisht? Pavarësisht e përmendë që dita e nesërme do të jetë e rëndësishme, përmendët të emrat, po gjithsesi. Kjo është një operacion drejt fundit dhe pas pak minutash të arrestuarit pritet që të përcillen drejt kryeqytetit, aty ku do të vendosen në qelit e paraburgimit të drejtorisë së policisë së Tiranës dhe ditën e nesme dhe pas nesër, ata do të merren në pyetje në ambientet e drejtorisë së Tiranës ku do të njihen edhe me akuzat zyrtare por dhe urdhën ndalimit, po ashtu do të kenë përfaqësues të tyre ligjor avokatët dhe pas nesër të enten pritet që ata të dalin para gjykatës, aty ku do t'i komunikohen masat e sigurisë dhe arrestet e vendosura, jo vetëm me kërkesë të SPAK, por të miratuar nga gjykata e cila ka miratuar ato prova apo dyshime të bazuara në prova të prokurores Manjola Kajana, e cila për disa muaj ka zhvilluar këtë hetim. Është një hetim i cili ka qenë i shtrirë në terren, ka pasur përgjime, ka pasur vëzhgime ambientale, ka pasur kontrole të llogarive dhe financave të kompanive private, por ashtu edhe të disa bizneseve, të disa zyrtarëve publik, më falni, të cilët duke bërë transaksione fiktive, më pas këto para i merrshin nga bizneset në formën e korrupsionit dhe kjo është arsyeja që ata janë në pranga. Vetë Zoti Tushë është prerë reabitur momentin që policia ka bastisur zyrën e tij, por nuk ka bërë asnjë kundërshtim dhe ai është ndaluar në ambientet e zyrës në bashkinë e Lushnjës, ku është paraqitur këtë të martë për të ushtruar detyrën e tij. Mirëpresim të shohim se çfarë do të ndodhë. Janë ditë nxehta të korrikut Arsen, të cilat na kanë sjell një numër të lartë personave të cilët do të mbajnë përgjegjësi për trafikun e drogës për shumë nga radhët e policisë, nga ana tjetër duket se SPAK-u po vepron tek zyrtarët, ka nisur në një farë mënyrë ajo që kanë kërkuar edhe ndërkombëtarët me reformën në drejtësi. Mesazhet janë të qarta, por tashmë po konkludojnë edhe me veprime në terren. Deri tani është kjo ndërhyrja ose le të themi cilësohet skandal subkryetar bashkie në fund ditës. Me madhe apo do të mbetemi sërish në pritje dhe me syt nga SPAK-u për atë që ju dhe gazetarët e tjerë kolegët paralajmërojnë mbas burimeve. Në fakt një ditë më parë në një takim për antikorrupsionin ku i pranishim ka qenë dhe kreu antimafias rumune Cia Bologa, i cili ka raportuar se si Rumania ka shkuar drejt rrugës për të integruar në Bashkimin Evropian duke proceduar penalisht dhe marrë pandehur dy kryeministra, 8 zyrtar publik, me syre krye bashkiak, deputet dhe ministra, po edhe gjyqtare, prokuror. Nga ajo tavolin, kreu i SPAK tha një ditë më parë se tashmë përveç trajnimeve, tryezave, kërkesave, ndryshimeve ligjore, por e shumë edhe një suporti të pa munguar nga partnerët ndërkombëtar, por nga qeveria, tashmë është rradha e rezultateve ku pritshmëritë e publikut kërkojnë që të mbajnë përgjegjësi zyrtarët të cilët janë pasuruar në mënyrë palishme, por kanë abuzuar me fondet publike dhe një mesazh i ditës së djeshme sot është përkthyer në një rezultat konkret. Është funksionari publik në detyrë më e lartë i proceduar aktualisht nga SPAK, më herët ka pas edhe ish kryeprokuror i përgjithshëm zoti Lalla, gjyqtare, prokuror, po nga ana tjetër, jo vetëm kjo operacion i ditës sot me por operacioni shpirti vazhdon të jetë i hapur pasi dyshohet se ka prokuror të SPAK, po ashtu të përfshirë një prokuror nga qyteti i Thjerit, po e shumë zyrtarë të tjerë me syre dhe drejtues policie, pra janë ditë nxehta këto që do të shoqërojnë korrikun, po jo vetëm për të ndalur tek pjesa e drejtësisë, por edhe pjesa e zyrtarëve publik të zgjedhurve, me syre krye bashkiak, ministra, ish ministra dhe deputet, të cilët SPAK këto dosje tashmë i ka drejt fazës finale dhe do të jetë gjykata e posaçme, e cila nëse do të miratojë këto hetime, atëherë do të shohim që
përgjatë këtyre ditëve dhe javëve, zoti Tushe nuk do të jetë i vetëm përballë drejtësisë dhe përballë drejtësisë së re, e njëjtë ndryshe si prokuroria e posaçme kundër krimit të korrupsionit, por gjithashtu edhe si gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit. Faleminderit Arsen, do të jemi sërish të së bashku me kohën e duhur për të tjera detaje.